Një nga risitë e grumbullimit të Serbisë për ndeshjen me Shqipërinë është mesfushori Aleksandar Stanković. Djaloshi ka kaluar gjatë verës nga radhët e Interit te Klub Bryzhi dhe po luan rregullisht atje. Ndaj, ai është ftuar të marrë pjesë në këtë grumbullim dhe pritet të marrë minuta që në ndeshjen ndaj Shqipërisë. Aleksandar është djali i Dejan Stanković dhe kur u bë pjesë e Interit, si teori duhej të merrte vendin e Asllanit në radhët e zikaltërve. Ai nuk ia doli dhe u largua fillimisht drejt Zvicrës dhe më pas drejt Belgjikës, por ndërkohë mban lidhjet me lojtarët zikaltër, si në rastin e Di Marcos, për të cilin ka zbuluar se ishte ndër të parët që e kishte kontaktuar pasi ishte bërë publike lista e Serbisë. Sapo e mësoi Di Marco më telefonoi menjëherë dhe më përgëzoi. Jemi miq të mirë, ai është i lumtur se e di se çfarë do të thotë për mua kjo ftesë dhe sa e dua Serbinë. Ai është krenar, ashtu si familja ime. Më ndihmoi edhe këshilla e tij kur vendosa fillimisht të shkoja te Lucerna. Kisha oferta nga Seria B, por ai më tha të shkoja të luaja rregullisht në Zvicër, sepse ka qenë atje dhe e njeh nivelin, tha Stanković, i cili zbuloi se në fakt idhulli i tij nuk ishte i ati, një emër i famshëm te Interi. Babai im është një idhull, nuk ka dyshime për këtë, por unë kam ndjekur për 2 vite Hakan Çalhanoğlu në stërvitje kur isha me ekipin e parë. Ajo që ai bën në fushë është e pashpjegueshme, theksoi mesfushori, i cili foli dhe për rivalitetin me Kristjan Asllanin. Tensioni për ndeshjen po rritet, por siç ndodh para çdo ndeshjeje, ne po e përgatitim me qetësi, duke u përgatitur dalngadalë për të. Unë e njoh Asllanin nga periudha në Itali, më kujtohet që i shënoi gol Filipit, vëllait të tij portier, në minutën e 118 dhe i hoqi nga duart titullin kampion tek të rinjtë. Ne kemi luajtur bashkë te Interi, jemi në të njëjtin pozicion në fushë dhe i njoh mirë cilësitë që ka, por ai nuk është rreziku i vetëm. Sinqerisht, nuk i njoh të gjithë lojtarët e Shqipërisë, por në këto ditë po punojmë me detaje për të analizuar kundërshtarin, tha Stanković.